Këshiltarë demokrat në këshillin bashkjak të dursit e cilësuan dështim të administratës bashkjake detyrimin për mbledhjene taksave. Si pas këshiltarve të djaftë, Pavarësisht faktit se 18.000 familje dursake ndodhe në emigracion, bashkia ka të reguës të ullët të vjelit së taksave për 62.000 familje që aktualisht ndodhen brenda vijës së verë të kësaj bashkia. Të më negativ i ka mbledhja taksave të gjelëbërimit, e cila është aktualisht në nivelin e 18%. Demokratët nënvizuan në këtë takim se këto të regues janë në ullje të vazhdueshme në krasim me paratën mbledhura nga taksat e qytetarve në vitë 2011-2009 edhe tjerë vitë të mandateve të shkuara. Si pas tyre, ky fenomen rezikon të kryoj një grob të madhe dhe ngërç që pengon zhvillimin e qytetit, Këshiltari demokrat Arman Teliti e konsideroj bashkin si të dështuar kryesisht në mbledhën e taksave me një përkejsim të performancës që nga vitë 2012. Në që të e biznesin, është aty, bashkia nuk ka mundur do që të mbledhën, se biznesin nuk është një jashtesh, në biznesin është në Shqipëri, është në Durës, është në rrugë të qytetit Durësit, është në refina të qytetit Durësit, dhe është përsisht të mundur që të kontrolohet dhe të vinë taksa. Por janë ka i leksoj në bugjetet e bashkisë të dursit. Këshili bashkak i dursit umblot për herë të parafundit në prak të zgjedeve vendore të 21 të qërshorit. Në mbledhje morën pjesë 31 këshiltar nga 25 që janë në total. Ndërko, pikat e parashikuara dhe ato shtes të rendit të ditës kaluan me shumit zvotas apo një zëri, për shembul, dhe një ndimës ekonomike dhe pagesa e pafcis e muajt majt të këti viti. Në takim, u votua edhe për miratimin e stacioneve të linjeve urbane brenda teritorit të qytetit të dursit, si dhe shqyrtimi dhe miratimi i fondit shtes për i afro 28 milion lek për objektin ndërtimi rrugës sëre paralel me murin e portit.